Me goditje edhe unë po ua kundërshton kauzën e protestës. Meksi Sulma u përballën këtë aktivist që të dielën dolën në qendër të Bejrutit në mbrojtje të drejtave të njeriut dhe lirive civile. Gjithë këto skena dhune ndodhen në sy të policisë, të cilët nuk arritën të ndalnin personat që gjakosën e ofenduan rënd demonstruesit. Dashimin për liri e kemi anulluar kryesisht për shkak të përgjithsis ndaj sigurisë e demonstruesve dhe jo për shkak të frikës. Kjo rrugë është e të gjithë qytetarëve dhe ne do të vazhdojmë të dalim në rrugë dhe të bëjmë thirrje atyre të lirojnë rrugën. Gjithë kjo armiqësi janë me që muajt e fundit janë rritur sulmet kundër komunitetit LGBTQ+ në Liban. Shumë nga aktivistët gra që ishin pjesë e kësaj proteste kanë bërë thirrje prej vitesh për përmirësimin e ligjeve të statusit civil, të drejtën për t'u kaluar fëmijëve të tyre kombësinë në nënave libaneze të martuar me të huaj dhe zbatimin e ligjeve të rrepta kundër dhunës në familje. Ato kanë mbrojtur po ashtu heqjen e një nedi në kodin penal që është përdorur për të persekutuar komunitetin LGBTQ+, i cili kriminalizon marrëdhëniet seksuale që konsiderohen kundër natyrës.